Mbeturinat janë kthyer në një problem shqetësues tashmë për banorët e Durrësit. Mungesa e koshave e cila sjell si rrjedhoi hedhjen e mbeturinave në ambiente të hapura, rrezikon shëndetin e këtij komuniteti. Kjo është rruga e cila lidh lagjen 13 të plazhit me atë 14 të Shkozetit. Numri i familjeve që jetojnë në këtë zonë është i madh, por mungesa e koshave dhe mbeturinat që digjen për të mos krijuar pirgje të mëlla me plera, me rritjen e temperaturave rrezikojnë të kthehen në vatër të përhapjes së infeksioneve. A keni probleme me këto mbeturina? Këto a mendoni që të ka ardhur momenti që të vendosen kosha për hedhjen e tyre? Vallai shumë problem janë. Tani edhe mushkonja e madhe, vapa si vapa më po. Prapë ato erdhin i pastron një herë po dua kosha. Ato sukurë mbledhin, sukurë gjysmë skeqes me kosha, po neve kemi problem tani verë. Ka patur ndonjëherë kosha këtu? Jo, asnjëherë. Po këtu hillni ju në mes të rrugës, në mes lagjes? Jo, lagje këtu i sjell. Do të ketë kosha se zbon. Tu s'ka kosha fare. Ku jilni mbeturinat? Jo, ja, këtu, si shef. Jo, ja, këtu, të pru. Këtu, atje më tonë. E digjen. Në qytetin e Durrësit, ajo që vjet re, është që pjesa dërmuese e rrugëve dytësore janë pa kosha për hedhjen e mbeturinave. Si pasoj, banorët detyrohen të hedhin në rrugë duke u përballur çdo ditë me to.